Gjithmonë duhet të thuash inshallah. Mushrikët bënin gjëra të pabesueshme për ta vënë në pozitë të vështirë dhe për ta nënçmuar pejgamberin. Kështu një herë dolën përpara profetit me pyetje të çuditshme. To ishin pyetje shumë të vështira. Ata i thanë: "Nëse do të përgjigjesh sakt pyetjeve tona, do të të besojmë. Por nëse nuk u përgjigjesh, do të të bëjmë çfarë të duam ne." Pastaj filluan t'i bënin pyetjet. Pejgamberi priste lajm nga Allahu për t'u dhënë përgjigje këtyre pyetjeve në mënyrën më të mirë. Andaj tha: "Nesër do t'u përgjigjem pyetjeve tuaja." Ai ishte pejgamberi më i madh, por në të njëjtën kohë ishte njëri si ne. Sigurisht që ai mund gabonte dhe të harronte. Kur i tha këto, harroi të thonte inshallah, pra në dasht Allahu. Të nesërmen, edhe ditët e tjera, nuk mori dot lajm. Prandaj mushrikët filluan të thonin thashë theme duke thënë: "Kaloi shumë kohë, Muhamedi akoma nuk na ka dhënë përgjigje." Pejgamberi ishte në vështërsi. Allahu i lartë, i cili e donte shumë, më në fund e dërgoi melekun. Ai u dha përgjigje të tre pyetjeve një nga një. Dhe në fund të përgjigjeve i tha pejgamberit: "Asnjëherë mos thuaj për çfarëdo lloj gjëje qoftë, se me siguri që nesër do ta bëj këtë pa shtuar, insha Allah, në dasht Allahu." Dhe kur të harrosh të thuash "në dasht Allahu", kujtoje Zotin tënd dhe thuaj: "Shpresoj që Zoti im do të më udhëzojë në atë që është më i mirë dhe më e dobishme nga kjo." Pejgamberi i dashur pati vështërsi për shkak se atë ditë kishte harruar të thoshte inshallah, por më në fund Zoti e ndihmoi. Profeti i dha përgjigje se cilës pyetje të mushrikve. Mushrikët edhe njëherë e kuptuan se po bëjnë gabim që po përpiqen në këtë mënyrë me të.